Me qenë se e keni edhe djalin, edhe vajzën, nga atje në Kosovë. Qëfar fja? Jo, janë Kosovë, ato janë në Kanada, po kanë okay. Qëllur, kanë marë. Lidhe me Kosovë. Cilat kanë qenë fjalet që të kanë bërë më shumë përshtypje kur i ke dëgjuar, duke folur? Merak. Merak? E kam merak, flin. Unë, ne shqiptarët, merak e marim, e kam zët. Unë se veç të gjaketën tate se e kam merak, më s'keni smundje, e kam zët, e kupton? Po. Nështë ju e përtonim për të që unë vdes për atë, e kam merak. Por, kjo është një dhe fjalët. Pasaj, janë ca shprej që ngelen, u kry bac. Kër bëjt një punë, njëftoj njëzit u kry. Qa do tjetër, Kosova ka shumë shpreje. Unë jam Dibran. Pra gegi jam dhe unë, nuk jam se jam shumë.